considerare istituta de simbara e tira misionada mama Marcela Presune aqui. Çdo program ka përshkrimin dhe qëllimin e programit. Ky buxhet përcakton strukturat e programit sipas funksioneve kryesore me ligjin 139/2015. Havat kryesore për programin afat mesëm, parashikimi burimeve financiare, parashikimi tavanave për çdo program dhe funksion, për zgjedhja e prioriteteve për investime. Sipas strategjisë territoriale në funksion të qëllimit strategjik, afat mesëm që janë 118 projekte, pra janë 118 projekte, që është shumë e rëndësishme. Rrisitë e procesit buxhetit, metodologjia e hartimit, formulimit dhe i buxhetit duke zbatuar detyrimet e ligjit dhe ka një risi këtë vit që ky buxhet është bërë në bashkëpunim me DLDP-n, Qeveria Zviceriane Corporation. Ky ka qenë dhe që ka mbështetur bashkim për caktimin këtij buxheti. Ka dhe risi tjetër që këto transferat kushtzuara, që është agjencia civile, QKR-ja dhe ndihma ekonomike janë detyrim ligjor që duhet të parashkrohen në buxhet. Tjetër gjë risi është që në këtë buxhet marrin pjesë gjithë drejtorit në një formë në një format kërkesash që lidhet jo vetëm me fondet e kërkuara, por edhe me qëllimin dhe aktivitetin e kostuar të këtyre fondeve. Riti komunikimi ndërmjet drejtorive dhe rolin e grupit menaxhimit të strategjik. Në këtë buxhet është punuar me 9 programe dhe kjo është shumë e rëndësishme, që janë parashkruar materialin, janë çdo program janë parashkruar materialet. Në buxhet janë përfshirë dhe fondet nga transferat kushtzuara. Numri punojësve ka ndryshuar në kopshte çerdha në mbrojtjen nga zjarri. Në kopshte që është një kopsht i ri që hapet në Kënet, është me 14 vete janë shtuar në këtë kopsht, normal që është bërë një kopsht i ri, që nuk ka qenë. Dhe për herë të parë që kopshtet menaxhohen nga bashkia. Dhe në kopshtin 7 mars, me fjalën bësh janë shtuar 14 veta. Dhe fondet vijnë nga transferta specifike. Në çerdhet shtohen personal me 7 veta. Dhe këta ardhët janë nga të ardhët e bashkisë, në shërbimin e mbrojtjes së zjarrit u shtun 5 veta. Janë këto nga transferta specifike këto. Në sa ndërmarrje plazhit nga 40 punëtor sezonal bëhet në 30, pra ulet me 10 dhe 6 persona shtohen tek gjelbërimi. Duke parë dhe shtimin e sipërfaqes së bashkisë Durrësit, bile për mua shumë pak që janë 6 persona të shtohen. Unë mendoj që bashkia ka bërë buxhetin më të mirë duke zbatuar me korrektësi ligjin dhe eksperiencën që ka, vizionin që ka, pjekurin që ka, e ka zbatuar dhe e ka dhënë një projekt shumë të mirë. Pasi pjesën kryesore në investime e zënë shpenzimet e luksit, duke shkatruar edhe ato pak lulishte që kanë mbetur dhe duke kthyer në sheshe betoni dhe shkaravina luksit, të cilat do t'i kushtojnë rënd qytetarëve dorësak, jo vetëm financiarisht, por edhe në prishjen e memorisë historike, kulturore dhe antike qysh nga koha e lashtësisë. Këtij buxheti mungon plotësisht transparenca publike, konsultimi me qytetarët, me grupet e interesit, me bizneset e tjerë. Madje ky projekt është hartuar edhe në kundërshtim me ligjin për menaxhimin e sistemit buxheton në Republikën e Shqipërisë dhe ligjin për veçqeverisjen e pushtetit vendor, pasi shpenzimet për investime nuk janë shpërndarë në territorin e bashkisë sipas numrit të popullsisë me qëllim përmirësimin e kushteve të jetesës së tyre, për rrugë, kanalizime, ndriçim, gjelbrim, ambiente çlodhëse, shkolla, kopshte e tjerë. Por pjesa dërmuese e shpenzimeve mbi 10 milion euro ose 13.5 miliard lekë vjetra janë parashikuar të hidhen për betonime vetëm në një territor për 1 kilometër katror nga hyrja e portit deri tek Muzeu i Dëshmorëve. Gjithashtu shpenzimi luksi janë parashikuar për të kryer edhe për rikonstruksionin e godinës bashkisë për herë të dytë brenda 3 viteve, si dhe për shpenzime tjera luksi për administratën në bashkisë me vlerë mbi 200 mijë euro. Në këtë buxhet parashikohet se do të mbledhen shumë më pak të ardhurat nga tatimet dhe taksat krahasuar me mundësitë potenciale që ka rreth qyteti i Durrësit, bazuar në numrin e bizneseve aktive, sipërfaqen ndërtesave, sipërfaqen tokës bujqësore, numrin e familjeve e tjerë, duke i munguar në këtë mënyrë arkës bashkisë mbi 5 milion euro për vitin 2017, që do të thotë se qytetarët dursak do të marrin më pak shërbime nga bashkia. Më poshtë do të rëndisim disa nga mangësitë të buxhetit të vitit 2017, të cilat janë: shumë të ardhurat tatimore të planifikuara prej 972.990.000 lekë është rreth 7% më ulët se të ardhurat tatimore të planifikuara në vitet 2011-2012, periudhën në të cilën njësitë administrative ishin me buxhet më vete. Po të shtosh, këti efekti
hektarët e planifikuara janë 15% më të ulta se viti 2011, ndërsa hektarët e timore për frym janë planifikuar 50% më pak se viti 2011. Këto shifra tregojnë haptëzi se Bashkia e Durrësit në vitin 2017 do të ofrojë shërbime për qytetarët e saj më pak se në vitin 2011, fakt ky mjaft trishtues për qytetarët dursak. Ndër zërat e hektarëve timore që kanë mangësitë teksuar në planifikim janë taksa tabelës për qëllime reklame, e cila është planifikuar 15 milion lek, ose është planifikuar për të arritur gjithsej nga kjo taks vetëm për 3 tabele me sipërfaqe gjithsej 330 metra katror në të gjithë territorin e Bashkisë Durrës. Për faktin që tregojnë se tabelat për qëllime reklame në territorin e Bashkisë janë me qindra dhe me mijëra metra katror, ose taksa nga kjo tabelë është parashikuar të mblidhet 60 milion lek më pak se sa mundësitë potenciale. Taksa e fjetës në hotele është planifikuar për të arritur 6 milionë 500 mijë lek, që do të thotë se janë planifikuar për të fjetur në hotele gjatë gjithë vitit 2017 gjithsej 18570 persona ose mesatarisht 51 persona në natë. Ndërkohë, faktet tregojnë se në territorin e Bashkisë Durrës kushtrojnë aktivitetin mbi 150 hotele dhe motele me kapacitet akomodues mbi 3000 shtretër. Mbi bazë për llogaritjes konkrete, vetëm për 2 muaj të korrigusht, periudhë që këtë shifër në këtë periudhë këto hotele shfrytëzohen me kapacitet plot, minimalisht duhet planifikoheshin edhe 60 milion lek ose edhe 9 herë më shumë nga planifikimi. Taksa për pastrimin dhe largimin e mbeturinave për familjarët parashikohet 118.000 lek gjithsejt, ose thënë ndryshe parashikohet se këtë taksë do ta paguajnë vetëm 236 familje nga 95.000 familje që jetojnë në territorin e Bashkisë Durrës. Efekti i tardhur që mungon nga kjo taksë në buxhetin e bashkisë do të jetë 47 milion lek. Të ardhmë nga plazhet private janë parashikuar të arktohen 33 milion lek, ose janë parashikuar për një sipërfaqe plazhesh për 60.000 metra katror, kur faktet flasin për një sipërfaqe mbi 5 fish. Efekti negativ i kësaj takse llogaritet rreth 120 milion lek. Tek taksa pasurisë nuk është planifikuar efekti për vjelën e taksës së pasurisë për shtëpitë e dytë në zonën e plazhit, ku pjesa më e madhe janë shtëpitë e dytë natyrisht, të cilat taksohen me 2 fishin e tarifës. Sipas prologëve të bëra, buxheti i bashkisë nga keq planifikimi i kësaj takse do t'i mungojë 160 milion lek. Për sa i përket të ardhmëve nga gjobat, si çdo vit edhe për vitin 2017 janë planifikuar për të gjobitur qytetarët dhe biznes dursake me 11 milion lek. Rast ky pa precedent në planifikimin buxhetor. Bazuar në llogaritje konkrete, të ardhmët planifikuara nga tatimet e taksat për vitin 2017 janë 60-70% më të ulta se mundësitë potenciale që ka aktualisht Bashkia e Durrësit. Pra të ardhmët munguar në buxhetin e shtetit se rezultati keq planifikimit dhe keq menaxhimit do të jenë 5 milion euro më pak, që do të thotë më pak shërbime për qytetarët dursak. Me këtë shifër do të sistemoheshin brenda vitit ujërat e zeza në çdo lagje dhe rrugicë, do të pastroheshin kanalet kulluese në qytet për të shpëtuar qytetin e Durrësit nga përmbytja, do pastroheshin kanalet vaditëse për t'i ofruar fermerëve ujitje. Në lidhje me shpenzimet buxhetore të planifikuara rezulton se shpenzimet korrente janë planifikuar 2.631.018 lek, duke zënë 61% të totalit shpenzime gjithsejt, ose thënë ndryshe, shpenzimet korrente janë 76% më të larta se tardhët e veta, çka do të thotë se Bashkia e Durrësit në tardhët e veta mbulon vetëm 56.6% të shpenzime korrente, fakt ky që tregon se Bashkia është keq menaxhuar dhe në qoftë se do vazhdohet kështu, Bashkia do shkojë drejt falimentit. Pjesën më të madhe të shpenzimit korrente e zënë pagat e personelit dhe sigurimi shoqëror me shumë 1.069.909.000 lek, ose 39% të shpenzimeve korrente totale. Tek shpenzimet vjet re një parashikim diskriminus për zhvillimin rural, pyjet, ujitjen, kullimin e tjerë, ku janë parashikuar gjithsej 41.689.000 lek, shifër kjo që zë 0.9% të tardhur buxhetore, ose 268 lek për dënim tokë bujësore, pra një shifër kjo e papërfillshme. Kjo do të thotë se kryetari i Bashkisë Durrës i ka fshirë nga lista e shërbimeve dhe investimeve qytetare dhe njësive Sukth, Manës, Ishëm, Katundiri, Rashbull, të cilat në dimër do të vazhdojnë të përmbyten dhe në verë do të vuajnë pasojat e thatësirë së të skajshme nga mungesa ujit për vaditja. Projektet për aktivitete kulturore dhe artistike janë planifikuar gjithsej 0.8% të tardhur buxhetore, ndërkohë që janë planifikuar investime luksi për riparimin e godinës së bashkisë me vlerë 30.000 lek.
Kjo do të largojë qytetin ton të lashtësisë nga ardha turizmit kulturor antik për mungesë promovimi dhe mungesë aktivitetesh. Janë planifikuar gjithsej vetëm 120.000 në mijëra lek ose 60% më pak se në vitin 2015. Para reformës territoriale, në vitet e qeverisës së Partisë Demokratike, nga viti 2006 deri në vitin 2013, njësitë ishëm Manës, Sukth, Katundiri dhe Rashbull investonin çdo vit në infrastrukturë rrugore, kanalizime, ujësiellsa, shkolla e tjerë mbi 600.000 në mijëra lek ose 4 herë më shumë se niveli aktual. Ky fakt tregon haptësi diskriminimin që bën Bashkia Durrës qytetarët të këtyre njësive, duke i parë si qytetarë të dorës dytë, të cilat vuajn mungesën e ujit pishëm, mungesën e rrugëve, kullimit të ujit zeze, mungesën e kushteve në përkopshtë të çerdhe dhe mungesën e tregjeve për shitjen e prodhimeve bujqësore blektorale. Për sa i përket parashikimit të kontributit të bashkisë për banesa sociale, për vitin 2017 janë parashikuar 120.730 lek, shifër kjo e barabartë me vitet e kaluara, ndërkohë që numri i popullsisë është rritur me rreth 40% si rezultat i riorganizimit të territorit të bashkisë. Ndërsa për vitet 2018-2019, fondi për banesat sociale është parashikuar të ulet në 29.025 lek në vitin 2018 dhe në 23.325 lek për vitin 2019, ose parashikuar të ulet 65-75% kundrejt vitit 2017, duke braktisur në këtë mënyrë dhe duke lënë rrugëve me qindra familjet pas treha. Së fundmi, në lidhje me shpenzimet për investime luksi me vlerë mbi 10 milion euro ose 130 miliard lek, Bashkia e Durrësit jo vetëm që po i gropos këto miliarda, pa hapur asnjë vend pune dhe pa shtuar asnjë biznes të ri, por po falimenton me qindra biznese që do të preken nga këto investime luksi. Kjo përbën një shkeli mjaft të rëndë ligjit për menaxhimin e sistemit buxhetor në Republikën e Shqipërisë dhe ligjit për veçqeverisjen e pushtetit vendor, sepse këto 130 miliard lek nëse do të investohesh në atje ku janë qytetarët dhe nevojat e tyre, do të përmirësohej cilësia e jetës së tyre si rezultat i shtrimit të rrugëve, rregullimit të rrjeteve ujitëse dhe kulluese, krijimit të ambienteve shkëlqyese dhe argëtuese për të moshuar të rinin e tjerë. Në tregtimin e produkteve bujqësore dhe blektorale, të investohet në çdo lagje qyteti për të krijuar qendra reaktimi për të bujarit, i nisë grupe,